Kryma, po ndiqni edicionin qendror informativ këtu në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndiqni. Kalon për gjykim dosja e inceneratorit Elbasanit, nën akuzë Lefter Koka dhe Alçi Bllako, të pandehur edhe tre pronarët kryesor të kompanive. Aksident tragjik në Berat, makina përplaset me shtyllën e ndriçimit dhe shpërthen në flak. Digjet 28 vjeçari, shkak dyshohet shpejtësia e lartë. Ania e bllokuar në Durrës ishte furnizuar në Greqi me naftën ruse. Ndalohen 22 antarët e ekuipazhit, hetohen për thyerjen e embargos. Socialistët përjashtojnë 6 deputetë të Partisë Demokratike, por opozita është e vendosur që të bllokojë sërish seancat parlamentare. Dosja e parë e aferës e inceneratorve ka kaluar për gjykim. Bëhet fjalë për impiantin e mbetjeve në Elbasan për të cilin akuzohen ish ministri i mjedisit Lefter Koka dhe ish deputeti socialist Alçi Bllako. E po ashtu të pandehur janë edhe pronarët e kompanive koncesionare si dhe disa zyrtarë shtetërorë. Ka kaluar për gjykim dosja inceneratorit e Elbasanit në të cilën në akuz janë 10 persona dhe 2 kompani. Vendimi nga gjykata posaçme është marrë këtë martë, ndërsa trupi gjykuas refuzoi kërkesën e pjesës më të madhe të pandehurve për gjykim të shkurtuar. Një vendim i tillë pritet të merret në gjyqin e themelit. Mes të akuzuarve janë Lefter Koka, Alçi Bllako, Mirel Mërtiri, Klodian Zoto, Stella Gugadhja, Pëllumba Beshi e të tjerë. Ata akuzohen për shpërdorim detyre, korrupsion dhe pastrim të produkteve të veprës penale. Në kërkim vijojnë të jenë Stella Gugadhja, Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto, tre pronare të kompanive koncesionare që dyshohet se përfituan miliona euro nga skemat e inceneratorve përmes favorizimeve nga ish ministri Lefter Koka dhe ish deputeti Alçi Bllako. Para pak ditësh Gugadhja u bë e ditur se ndodhet në Austri, për të cilën spak nisi menjëherë procedurat e ekstradimit të saj në Shqipëri. Seancën e kaluar të pandehurit kërkuan që kjo dosje të bashkohet me atët e Fierit, por kërkesë që u hodh poshtë nga gjykata. Pritet që edhe inceneratori i Fierit të kalojë së shpejti për gjykim, ndërkohë që ai i Tiranës po hetohet ende nga spak. Një i ri mbeti viktimë një aksidenti fatal kur makina e tij u përplas dhe shpërtheu në flak në Berat. Drejtuesi i mjetit nuk mundi të dilte dot në kohë dhe u dogj, ndërsa zjarfiksit dhe policia mbërritën me vonesë. Ky është momenti i aksidentit që ndodhi gjatë natës në aksin Berat Ura e Kuçit, ku humbi jetën tragjikisht një 28 vjeçar. Si të shihet edhe nga pamjet, makina tip Benz që drejtoi nga Iriu Kliti Merko humbi kontrollin e afërsisë rreth rrotullimit të çiflikut në hyrje të qytetit të Dimalit dhe doli nga rruga. Mjeti fillimisht goditi një shtyll ndriçimi e më pas përfundoi në kanalin anësor të rrugës duke u përfshirë nga flakët. 28 vjeçari Kliti Merko u dogj brenda pasi nuk mundi të dilte në kohë. Shkak për aksidentin u bë shpejtësia, por nuk përjashtohet as mundësia që të riun ta ketë zënë gjumin në timon ose të ketë qenë në efektin e alkoolit. Ndërkohë reparti zjarfikës dhe policia, edhe pse ndodhen shumë pranë me vendin ku ndodhi ngjarja, nuk arritën të ndërhynin. Për familjen Merko, kjo është tragjedia e dytë në pak kohë, pasi më herët vëllai i viktimës u mbyt në lumin Osum. Po gjatorve të vona të natës edhe në autostradën Fushkruj Laç, tre persona u plagosën në një aksident rrugor. Dy automjete u përplasën mes tyre pran urës në fshatin Hasan, ndërsa rezultoi se një prej drejtuesve ishte i dehur. Të plagosurit mes të cilve dhe një fëmijë 13 vjeç ndodhen në spital jashtë rrezikut për jetën. Pas bllokimit të naftës së papërpunuar ruse në Durrës janë mësuar detajet e tjera. Ania kishte sjell sasinë e madhe pasi ishte furnizuar në njërin prej porteve të Greqisë. E ndërkohë 22 antarët e ekuipazhit tashmë janë ndaluar nga policia. Ania Grace Felix e bllokuar 2 ditë më parë në Durrës me 22.500 ton naftë është një nga rastet e përsëritura të kontrabandës kohë të fundit në rajonin e Mesdheut. Pas embargos të vendosur ndaj Rusisë, shumë kompani hidrokarburësh kanë gjetur mënyra kontrabande, duke kryer operacione kamuflimi në portet të ndryshme të Evropës apo edhe jashtë saj. Nga hetimet e deritanishme, strukturat e inteligjencës kanë zbuluar se Ania Grace Felix, e regjistruar në portin Monrovia të Liberisë, ishte ngarkuar me naftë ruse në portin e Kalamatës në Greqi. Nga dhënat satelitore, hetuesit kanë konstatuar se furnitori ishte Ania Fidan, e cila ishte furnizuar me lënd djekse të papërpunuar në datë 20 janar në portin e Novorossiysk në detin e zi, e më pas kishte udhëtuar drejt portit grek, ku dhe kishte bërë shkëmbimin. Sasia e karburantit ishte porositur nga kompania IPGAS AG, e regjistruar në zonën e lirë në portin e Porto Romanos.
Karburanti sipas burimeve pranë grupit hetimor do të shitej më pas subjekteve të tjera tregtare që operojnë në fushën e hidrokarbureve. Aktualisht Ania Grace Felix ndodhet në radhën e portit të Porto Romanos, në një distancë prej afro 3 milje nga bregu. Ky është rasti i parë që kapet një anije me naftë që besohet se vjen nga Rusia, ndërsa janë ndaluar nga policia 22 anëtarët e ekuipazhit. Bllokimi i një anije me naftën ruse në Durrës sipas opozitës është përgjegjësi plotë e kryeministrit Rama. Partia Demokratike thotë se shkelja e embargos është një tradhtie dyfisht kombëtare nga ana e Edi Ramos. Ania kapur me mira tonelata në naftë vinte nga Rusia, një vend në sanksionet e SBA-s dhe Bashkimit Evropian. Anijet me naftë ruse, apo nga zonat në embargo si Libia dhe Siria, nuk janë tashmë një lajm i ri për kronikën policeske dhe mediatike. Me sa duket, Rama dhe oligarkët e ti e kanë në goj përëndimin sa për sye faqe, por pas shpine, sa heruje për të rasti dhe për përfitime personale, bëjmë pakte me të gjithë armisht e vendeve të lira. Ashtu si çpritej, 6 deputetë të Partisë Demokratike u përjashtuan për 10 ditë nga kuvendi për shkeljet rregullores. Megjithatë, opozita është e vendosur që sërish të bllokojë seancat parlamentare. Majoranca socialiste përjashtoi sot 6 deputetë të Partisë Demokratike, të cilët bllokuan foltorin e kuvendit në seancën e sejntes. Sekretariati për etikën vendosi përjashtimin me 10 ditë të deputetëve Edmond Spau, Erd Bylykbashi, Sorina Koti e Elda Hoti. Ndërsa deputetja Lindita Metalia u përjashtua 5 ditë dhe 3 ditë Greta Bardelli. Por strategia majorancës për të përjashtuar deputetët e opozitës duke se nuk do ndryshoj asgjë në aksionin e Partisë Demokratike për të blokuar punimet e kuvendit. Pa tjetër që do protestojmë, gjithkohët protesta kjo është, por kësa radhe bjetë protestojnë shkot se aji është duke bërë luft me shpata një Japoni, kohët që të dolgës, shu që ne protestojmë kohët, avioni nuk e sjellë më shpetet, shu që ne do në ngelim bilbilat prapë dhe këtë javë. Si pas rregullores së parlamentit, vendimi për përjashtimin e deputetve duhet meret brënda 24 orve nga depozitimi kërkesës. Me qënë se kërkesa është depozituar në datën 17 shkurt, masa disiplinore duhet ishin vendosur deri në datën 19. Por për dy mbledhje me radhë, sekretariati ka shkelur këtë nen të rregullores, duke e dënuar deputetët që të mungojnë për dy seanca plenare në kuvend. Në këtë situatë, në seancën e sejntës do të mungojnë 8 deputetë demokratë, pasi për kreun e Partisë Demokratike Berisha dhe sekretarin e përgjithshëm Flamur Noka, ende nuk ka përfunduar masa për përjashtim. Nga fillimi i vitit, majoranca socialiste ka përjashtuar 23 deputetë demokratë, me arsyetimin se kanë bllokuar foltoren e kuvendit. Në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Berisha kërkoi angazhim maksimal për protestën e 3 marsit. Ai tha se revolucioni është rruga e vetme që i ka mbetur opozitës për rrëzimin e Edi Ramos. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka deklaruar përpara Këshillit Kombëtar se e vetmja rrugë për rrëzimin e qeverisë Rama është revolucioni. Sipas Berishës, në një vend ku zgjedhjet vijnë, opozita duhet të përballet me majorancën. A mund të përmbyset një regjim i cili përdor të gjitha bandat për të tremur, për të friksuar, për të rëmbyr të aqkitur votën? Jo, nuk mund përmbyshet. Ky regjim përmbyshet, por vetëm në revolucion. Lideri i opozitës Berisha ka udhëzuar strukturat e Partisë Demokratike të shpjegojnë qytetarëve strategjinë e opozitës për të përballur me qeverinë Rama, e cila sipas tij është përgjegjëse për situatën e vështirë ekonomike dhe largimin e të rinjve nga vendi. Nga ana tjetër, Berisha u ka kërkuar demokratëve të punojnë për protestën e 3 marsit. 3 marsi është një ditë e jashtëzakonshme. Një ditë në cilin demokratët dhe demokratët, qytetarët e Tiranës para gjithash dhe qytetarët e mbarë Shqipërisë, do shprehin revoltën, do shprehin shpirt në protestës, ndaj kujt, ndaj Edi Ramës. Berisha sërish ka akuzuar kryeministrin Edi Rama për lidhjet e tij me ish-zyrtarin e lartë të FBI-s. Por, kreu i PD-s ka artikuluar akuzat ashpra ndaj ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim. Çfarë shtynë të zonjë Yuri Kim t'i bënte simpatin në Instagram Dorian Duçkës? A mund të thot pak, zonja,
Po, po, në vend se t'jofton të vend në vet, se këta mafioz po shkelmojnë betim dhe çdo gjë, du shka unëzirë të likes, s'followsin e VIP. Krahas protestave, Berisha u kërkoi demokratëve të punojnë për zgjedhjet lokale të 14 majit. Asgjë s'do na pengoj ne për të krijuar mbështetjen më të madhe, më pa precedent ndonjëherë kandidat vetar. Kjo nuk mund të ketë asnjë ekuivok. Në 6 mars është afati i fundit për regjistrimin e partive politike në zgjedhje dhe në 27 mars është afati i fundit për kandidatët, por ende Sali Berisha nuk ka të drejtë regjistroj Partinë Demokratike në betejën elektorale të 14 majit. Vendimi final për debatin e logos së PD-s pritet të merret në 3 mars nga gjykata e apelit. Prokurorët kanë marrë në pyetje të arrestuarit për atentatin e dështuar në Elbasan, i cili u parandalua nga policia në momentin e fundit. Ata kanë hedhur poshtë pretendimet se janë pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Dy të arrestuarit Arben Spahiu dhe Arsen Preçi janë marrë disa herë në pyetje për atentatin e dështuar në Elbasan. Sipas burimeve të akuzuarit kanë mbajtur qëndrim mohues përballë hetuesve. Ata nuk pranuan të kenë lidhje me mjetin luksos tip BMW X6, që u gjet në lagjen e Min Matraxhiu në zonën e quajtur Ish Konservimi, brenda të cilit u zbuluan 3 armë Kalashnikov, 2 bidona me benzinë, por edhe çanta ku u gjet pistoleta. 53-vjeçari Arben Spahiu ka pohuar se nuk ka dieni për mjetin dhe armët, ndërsa në lidhje me dokumentet e falsifikuara greke me fotografinë e tij që u gjetën në afërsi të një koshi plehrash, Spahiu ka thënë se ato mund të jenë sajuar nga dikush që ka dashur t'i bëj keq. Ndërkohë, Prokuroria e Elbasanit po e heton ngjarjen si të lidhur me grupin e Erjon Alibej. Nëse kjo gjë provohet, që të dy të arrestuarit merrnin urdhra nga Alibej, dosja do t'i kalojë spakut për grup të strukturuar kriminal. Ende nuk dihet se kush ishte konkretisht shenjestra e atentatit, por nga provat e mbledhura deri më tani, hetuesit mendojnë se dy të ndaluarit mund të ekzekutonin Elton Killen, i njohur ndryshe edhe si Oti i Elbasanit. Këtë të fundit dyshohet se tentoi ta eliminonte edhe Nureddin Dumani para se të arrestohej nga policia, por nuk përjashtohen as pistat që shenjestër të kenë qenë edhe personat e tjerë antar të bandave rivale kriminale që operojnë në këtë qytet. Pas hetimeve të agjensisë së mbikëqyrjes policore, janë arrestuar disa efektiv të portit të Durrësit. Ata lejonin kalimin e personave që kishin probleme me zonën Schengen, kundrejt përfitimeve monetare. 6 policë të portit të Durrësit u arrestuan këtë të martë për shpërdorim detyre dhe korrupsion. Në pranga përfunduan efektivët Kalosh Sula, Luan Çelaj, Marcel Farruku, Naim Kadrimi, Isametin Vranezi dhe Eduard Matmuja. Inspektorët me detyrë kontrollor u ndaluan pas hetimeve të kryera nga ana e agjensisë mbikëqyrjes policore në bashkëpunim me prokurorinë e Durrësit. Nga hetimet e kryera u zbulua se punonjësit e policisë lejonin hyrje-daljet e shtetasve që kishin probleme në zonën Schengen apo që kishin tejkaluar afatet kundrejt shumave të ndryshme monetare. Ata merrnin nga 5 deri në 100 euro me qëllim që të mos i penalizonin apo t'i kthenin mbrapsht. Sipas agjensisë së mbikëqyrjes policore, të gjitha këto veprime korruptive kryeshin në mënyrë të vazhdueshme dhe të përsëritur. Madje nga hetimet është zhvulluar se ka pasur raste kur policët e akuzuar lejonin kalimin e personave të shpallur në kërkim nga organet e drejtësisë. Gjithashtu ata mundësonin dhe që shumë automjete të mos i nënshtroheshin kontrollit doganor. Në hetim u vendosën edhe 20 persona të cilët u kanë dhënë para policëve të portit të Durrësit. Dy shoferë të një linje autobusësh me Italinë ranë në prangat e policisë së Durrësit. Ata tentuan që të kalonin ilegalisht një shumë prej 125.000 eurosh. Një pjesë e parave ishte fshehur poshtë sedijeve të autobusit. Mbi 67.000 euro u gjetën të ngjitura me natriban, ndërsa pjesa tjetër u zbulua në xhepat e dy shoferëve. Drejtuesit e autobusit akuzohen për pastrim parash dhe mos deklarim të ardhurash në kufi. Zonja dhe zotrin, do gjithë edicionin qëndror informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.